Lideri opozitës Sali Berisha paralajmëroi protestat të qëndrueshme kundër qeverisë Rama, e cila sipas tij ka tjetërsuar vullnetin e qytetarëve në zgjedhjet e 14 majit. Në konferencën për mediat, Berisha u shpreh se fillimisht në fokus të Selisë Blu do të jetë mbrojtja e votës, pasi Medi Rama nuk ka proces zgjedhor të lirë. Në fakt ajo që s'është bërë është pikërisht protesta e qëndrueshme. Atë mund të më kritikojnë shqiptarët pse se ke bërë, dhe ajo do bëhet. Protesta e qëndrueshme. Partia Demokratike do analizojë absolutisht me hollësi dhe me përgjegjësi të plot të gjitha mangësitë dhe problematikat e saj për të përsosur punën. Por Partia Demokratike do qëndrojë krahas saj në misionin e vet për rikthimin e votës lirë shqiptarëve me binjen më thellë se Medi Ramën votim të lirë nuk kanë Shqipëri. Sali Berisha renditi disa nga arsyet sepse 14 maji vitit 2023 është një farsë elektorale. Shtrohen banket nga kryeministri për shefat e 61 komisariateve të 61 bashkive për dëshmuar qartë se policia e shtetit gjatë fushatës do t'ishte në krahun e partisë tij. Për herë të parë, pas shpalljes së kodit elektoral një kinezri, Edi Rama arriti rrogat e dhjetra mira punojësve në mes të fushatës elektorale. Është hera e parë në 32 vite që arrestohet në prag të ditës votimit kandidati opozitës së një bashkie të dhënë. Hera e parë pas 22 vitesh, komisione zgjedhore ishin 6-1 ose 7-0 për qeverinë. Berisha solli denoncimin e një qytetari i cili tregon se si vrasi Dan Hutra u përdor nga Rakip Suli për të bler vota në Kamëz. Vrasi si famkeq i grave Dan Hutra ishte punësuar në ujësjellsin e Kamëzës qytetor të vitit 2022 në këmbim të mbledhjes votave për Rakip Sulin. Rakip Suli dhe drejtori i ujësjellsit Gentian Murataj, që është nga Kuksi, nga e njëjta zonë me Dan Hutrën, kanë zhdukur dosjen e Dan Hutrës. Në këshillin bashkiak të Kamëzës ka patur dhe një propozim për t'i vendosur një rrugë në lagje emrin e kriminalit Dan Hutra. Rakip Suli i kishte dhuruar Dan Hutrës një apartament tek pallatet që po ndërton kryebanditi i Zallherrit Arben Maloku. Koalicioni Bashk Fitojmë, sipas Kreut Demokrat, shpëtoi opozitarizmin në vend, pavarësisht përpjekjeve të Ramës për mos ta regjistruar në zgjedhje. Koalicioni Bashk Fitojmë shpëtoi opozitarizmin në Shqipëri. Ky koalicion bashkoi 500.000 idealist, të cilët nuk shiten të drejtë në votimit, nuk u blen, nuk u tremen, nuk u friksuan, por qëndruan besnik idealeve të tyre dhe votuan opozitën. Berisha bëri me dje se zarfi me para ishte simboli i blerjes së votave nga ana e majorancës socialiste.